Përshëndetje, ndërruajtë shikues. Dje në buxhetin e vitit 2017 të diskutohet se gjeri punësimi. Është përmendur edhe shifra 22.000 vende pune të cilat nuk plotësohen për shkak të mos kualifikimit të shqiptarëve, për shkak të brezit i cili ishte i pakualifikuar, shifra e përdorur nga kryeministri, ka ndjallur shumë diskutime. Unë për të përgjigjur dhe për të sqaruar se çfarë ndodh vërtet në tregun e punës dhe në Shqipëri, kam ftuar drejtorin e Agjencisë Shqiptare të Punësimit, zotin Elber Gjeta. Mëse me lënë studi. Përshëndetje, mëse u gjeta dhe ka. E ishte një shifër edhe frikshme dhe madhe në buxhet në shtetit, ka 33.5%, ishte 22.000 vende të refuzuara, sidomos në administratën publike, por edhe në sektorët e tjerë për shkak të mos kualifikimit. Ju merreni drejt me punësimin, si gjendja punësimit në Shqipëri? Atëherë Agjencia Shqiptare e Punësimit ju bë rreth 4 vjet që ne operojmë në tregun e brendshëm dhe në tregun e jashtëm, që do të thotë që ne po merremi me trajnime dhe kualifikime profesionale dhe pastaj merremi me ndërmjetësimin në punësimin e këtyre të cilët ne i kualifikojmë profesionalisht. Agjencia Shqiptare e Punësimit këtë vit ka hapur kampusin tek në kombinat, në daljet kombinatit tek Ure Beshirit. Po. Dhe pikërisht këtu po merremi me kualifikimet profesionale të të gjitha atyre të cilët kërkojnë një vend pune ose kërkojnë të punësohen. Si funksionon ky kampus? Sepse tjetër të tjera gjëra dëgjojmë, të tjera gjëra kanë në Shqipëri. Atëherë kampusi funksionon në këtë mënyrë. Të gjitha ata të cilët janë punëkërkues dhe vinë regjistrohen pranë Agjencisë Shqiptare të Punësimit për një profesion të caktuar, atëherë ato do të nënshtrohen një kursi profesional për atë profesion të cilin duan që ta vënë në zbatim. Pavarësisht sepse thonë që dim të bëjmë punë, dim të shtrojmë pllaka, por ne Në këto 20 vite kemi pasur probleme të cilat ne marrim përsi për gjëra dhe pastaj ngelemi në mes të rrugës dhe kompanitë, dëmtojmë dhe kompaninë, por njëkohësisht dëmtojmë dhe veten sepse asnjë nuk të mban në punë nëse ti nuk je i mirë kualifikuar profesionalisht. Pra, teza që ka shtuar kryeministri, teza që çarkullon këtu që shqiptarët janë kualifikuar është e vërtetë. Absolutisht është e vërtetë. Ndoshta ne jemi mësuar që të gënjejmë veten dhe kompaninë ku ne shkojmë të punësohemi. Dhe ne marrim përsipër gjëra të cilat ne nuk i realizojmë dot. Atëherë, trajnimet dhe formimi profesional bën të mundur që të shikohet vërtet punëkërkuesi a është në gjendje të bëjë një profesion të caktuar apo s'është në gjendje. Sipas teje, është mungesa e shkollave profesionale apo është mungesa e shkollës interesie e cila nuk ditë përgatitje? Jo, shkolla profesionale ka dhe shteti, mirë po nuk frekuentojnë shkollat profesionale. Thjesht regjistrohen për të marrur një dyftes ose për të nuk shkojnë në trajnime ose në orët e caktuara. Do të thotë që nuk janë të përgjithshëm për atë kualifikim që duan të marrin. Ne tek ASHP-ja ne kemi vërtet një staf të kualifikuar të cilët ne i trajnojmë këto punëkërkues dhe pastaj më të mirët e tyre ne i punësojmë direkt. Për shembull është një risi që ne kemi kursin e celularëve që u bën 2 vjet që po vazhdojmë me kursin e celularëve. Dhe pothuajse të gjithë ata të cilët kanë mbaruar pranë ASHP-s janë të punësuar në dyqanet e celularëve për riparimin e telefonit. Pra ti pothuaj që i vetmi kualifikim që mund të bëjnë janë Agjencisë Shqiptare të Punësimit. Është Agjencia Shqiptare e Punësimit sepse ne kemi dhe qendrën këtu tek rruga e Kavajës, kemi dhe kampusin në daljet kombinatit, kemi dhe degën në Kosovë ku po trajnojmë dhe në Kosovë për punësimet në Gjermani dhe tani po hapim dhe qendrën tonë të formimit profesional në Gjermani, që do bëjmë një proces të mbyllur, që do thotë, një kursant do vinë, do ndjek një kurs profesional 3 mujor të këne, 2 orë në ditë, 5 herë në javë, kursin profesional të Ure Beshirit, ku do jetë teori praktik, ku ai vetë do të kapë dhe do të bëjë ato punë të cilët në esër do t'i bëjë vetë në duke punësuar. Duke punësuar. Që do thotë, dhe krahas kursit të formimit profesional, ne kemi edhe një orë gjysmë gjuhë gjermane intensive. Dhe 3 mujosh këtu në Shqipëri mbyllet me kursin profesional 2 orë në ditë, 5 herë në javë dhe kurs intensive gjermanishtje. Pastaj tek qendra jonë e formimit profesional që po hapim në Köln në Gjermani,
do jetë një orë gjysëm kurs gjuhë gjermane dhe 4 orë punë. Do sigurojmë ne. Ke 4 vjet që ke këtë agjenci dhe është hapur. Sa breza kanë kaluar ose sa suksesi jot, si mund ta matu? Suksesi jot, suksesi i AŠP-s është që ne të gjithë ata të cilët kanë mbaruar një kurs të formimit profesional pranë AŠP-s, sot janë të punësuar. Pra kemi në Gjermani të punësuar? Kemi në Gjermani të punësuar, kemi, sepse në Gjermani tani kemi filluar procedurën me daljen e ligjitrinë në Gjermani, ku jep mundësin dhe hapsirën në Shqipërisë dhe vendeve të Ballkanit. Nuk ka njerëz që kanë një litëri, që kanë një agjenci shqiptare të punësimit, që kanë një zyrë, që mund të vijnë të mësojnë se. Atëherë litëri në Gjermani ka dalë në datën 1 janar të vitit 2016, pra të këtij viti. Të këtij viti. Po, që do të thotë që të gjithë ata të cilët kanë kërkuar azil në Gjermani nga vendet e Ballkanit, nuk u është pranuar azili, por ato duhet të ndjekin një procedurë të rregullt punësimi. Ata të cilët kanë aplikuar për azil nga data 1 janar e vitit 2015 deri në datën 24 tetor të vitit 2015 dhe kanë qenë ende në Gjermani në datën 24 tetor të vitit 2015 dhe pastaj janë larguar më një herë nga Gjermania deri në datën 1 janar të vitit 2016, ata kanë të drejtën që të vinë të aplikojnë pranë AŠP-s, AŠP-ja të gjej vendet e pranë. Pra janë ata të kthyer që do të 1500, ata të kthyer, por jo ata të cilët janë kthyer pas datës 24, pas datës 1 janar 2016. Po. Pra, ata të cilët janë kthyer para 2 muajsh, ata nuk e kanë respektuar këtë pjesë të ligjit, kanë marrë përfitime nga shteti gjerman, që do të thotë që ata duhet presin dhe 2 vjet, pra 24 muaj, që të vazhdojnë procedurën rregull të punësimit. Këta që kanë kthyer Gjermania nga 24 tetori deri në 1 janar, kanë ardhur në Agjencinë Shqiptare të Punësimit? Po, këto që kanë ardhur në Agjencinë Shqiptare të Punësimit janë regjistruar në kurset që ne po vazhdojmë dhe ne njëkohësisht në me qendrën që kemi në Gjermani po kërkojmë punë për të punësuar këta në një mënyrë të rregullt dhe ligjore në Gjermani. Ndan të e gjithë procedura e dokumentave këtyre është në Agjencinë Shqiptare të Punësimit. Ata mësojnë. Ata kurset profesionale që ka AŠP-ja, që po zhvillon AŠP-ja, po zhvillon kurse për pllakashtrues, murator, elektricist, hidraulik, termoizolues, pra pjesa e fasadave, parket shtrues, pra kurset profesionale ku në Gjermani ka kërkesa për këto lloj punësh. Dhe ata të cilët vinë në kurs dhe ne i mbikëqyrim që ata të dalin mirë, të ndjekin kursin dhe të bëjnë dhe gjuhën gjermane krahas kursit, që të kenë t'i japin një të mirë vetes në mënyrë që të mos kthehen dhe të ndjekin një procedurë të rregullt dhe nesër ato të futen në pajisje. E pajisje Berdjeta ose Agjencia Shqiptare e Punësimit me dëshminë e gjuhës gjermane. E pajisje edhe me kategorinë e punës. Nuk është çështja vetëm e kartonit të dëshmisë, Bejo, sepse shohim shumë që ke dëshmi, ke karton. Përveç kësaj, pavarësisht se ne jemi të licencuar nga Ministria e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë për si qendër formimi profesional, por ne nuk shohim shumë pjesën e letrës, kartonit. Ne na intereson shumë që Beto erdhi, u kualifikua dhe ne e dim se sa i mirë kualifikuar është Beto, në mënyrë që ne pastaj të jemi garant në ndërmjetësim tek kompani qoftë të brendshme, qoftë të jashtme, të huaja për punësimin e tyre dhe vetëm në këtë mënyrë realizohet më së miri besueshmëria jonë tek kompanitë. Kompanit dalin shumë të kënaqura sepse do të çojmë personin e dur, të mirë kualifikuar profesionalisht për vendin e dur të punës dhe nuk merremi me pjesën tjetër militanteske apo kushrit e biznesit etj. Ne merremi me personat e mirë kualifikuar nën motën merit konkurrencë. Pra vetëm në këtë mënyrë çahet tregu, vetëm në këtë mënyrë punësohen ata të cilët vërtet duan të punësohen dhe nuk duan të vegjetojnë apo të bëjnë me demek se punojnë dhe kompaniat bëjnë me demek se i paguan dhe atëherë kështu krijohet një problem dhe ngelen pa punë. Me tregun e brendshëm, të gjithë ata që ti ke punësuar ose ke rekomanduar firmave, e ke ndjekur ecurinë e tyre? Po, absolutisht janë firma shumë të kënaqur. Ne kemi punësuar sepse ne kemi kurset e financës 5. Po. Pra, kemi punësuar financier. Kemi kurset e teknologjisë informacionit që kemi punësuar në kompani të ndryshme lidhur me sistemin mirëmbajtjen e rrjeteve kompjuterike etj. Kemi kurset e programeve Linux nëpër
call centra u duhen pa tjetër që të bëhet, të realizojnë programet ose të mirëmbajnë programet e tyre për komunikimin e uaj. Kemi kurse të programeve Java, kemi kurse të programeve Oracle, kemi kurse të databazës, sepse kompani kërkojnë që të mirëmbajnë databazën e tyre etjere, etjere. Lidhur me këto kurset e teknologjisë informacionit njëkohësisht edhe në Gjermani, ka kompani që nesër, pas nesër do na kërkojnë dhe ne do t'i përgatisim këto target grupe për t'i punësuar në Gjermani. Pra, ne deri tani kemi realizuar më së miri procesin e punësimit. Nuk jemi në hapa galopante, por atë që kemi bërë, e kemi bërë të pak dhe të sakt dhe me përgjithësi. Ka kërkesa, sepse përna qikos, klima është që të rinë të i shikon plot në për kafe, plot në për klube, Edi Rama thot ka 22.000 vëndë pune, ti thua që nuk janë përgatitur profesionalisht, po nuk ju nështrua një regulli, një kurs. Ne kemi një problem të madhë në mentalitetin tonë, Bejto. Ndoshta kjo ndodhe për efekt që sepse u bën 20 vjet që ne akoma nuk po integrohemi mirë aty ku duhet. Dhe problemi në mentalitet është sepse ne ose duam shumë shpejt të fitojmë para, ose duam paguajmë shumë para që tikim dhe nuk dim se ku shkojmë. Pra, dhe nuk paguajmë atë çfarë ne të marrim për veten tonë dhe t'i shërbejmë nesër jetës tonë dhe familjes tonë. Pra, ne kërkojmë gjërat të shpejta. Në momentin që, për shembull, sepse mua më ka rastis, ka pas raste, që vjen kursanti, nuk e ndjek, vjen dhe paguan dhe nuk e ndjek kursin. Më kupton? Dhe ne i themi që në përfundim të kursit, ti e ke vendin e punës të sigurt. Dhe kur kalon gjysme e kursit, pastaj thotë, jo kam këtë problem, jo kam atë problem, jo kam këtë hall, jo profesori nuk po merret me mua, do me thonë, mundohemi që ne t'i lejmë t'ja hedhim topin dikujt tjetër, që do thotë jemi të papërgjegjshëm për atë që farë marim. Jo dhe pra të paguajnë, kërkojnë, po pra dhe kërkojnë, paguan, e merë shërbimin, ne ja japim shërbimin, dhe në momentin e dytë, ai nuk i vjen keq për lekët e veta dhe kërkot na thonin që do ju punësojmë. Po si mund ta punësosh një person i cili është i papërgjegjshëm dhe nuk merr atë çfarë, të paktën minimumi atë çfarë ne do të po japim në çdo moment dhe në çdo kohë. Përveç njëherë, bizneset në Shqipëri kanë dhe një problem të madh që po dështojnë dhe kanë dështuar një pjesë e bizneseve, sepse nuk marrin personin e përgjegjshëm, personin për punën që i bën. Por çfarë ndodh? Nëse unë Bejto, vendos një biznesmen, vendos bëj një biznes, shkon në familje dhe i thot bashkëshortes që unë po bëj këtë biznes. Atëherë, pasi e ka ngrit biznesin, bashkëshorti i thot, më merë djalin e hallës, sepse është pa punë, është djali mirë. Në një kohë që nuk janë në gjendje, as personi që ka ngrit biznesin, është bashkëshortja, ta dallojmë se sa i kualifikuar është ai për pozicionin dhe punën që mund të jepet në biznes. E mori djalin e hallës bashkëshortes. Del në rrugë, i thot daja, thot. Shikon thot djalin pa punë, thot, të lutem, thot, më merr dhe djalin, thot, sepse ti e ke ngrejt biznesin. Çfarë ky tani çfarë bën? Merr dhe djalin e dajës. Dhe krijohet një karambol mes djalit hallës, nuses, dhe djalit dajës vet, se kush jet më afër si përmarrësit. Dhe ndodhë tjetra që të dy këto pasaj nga këtë karambol e shkatrojnë të tërë biznesin dhe thot, fajnë e ka thot si për marsi që nuk ditë të menagjoj biznesin apo gjën. Dhe kështu që dështon i gjithë biznesi, pse? Sepse merë persona qoftë farefisit, qoftë persona që nuk janë të mirë kualifikuar dhe nëse ky nesër do t'i heqë këto persona nga biznesi, do prishet me dajën dhe gjithë farefisit, do prishet me nuzën dhe gjithë farefisin, dhe këtu është një mentalitet, është një problem i madh këtë. Pra, në këtë moment do bëj thirrje dhe bizneseve, të cilët vërtet duan që të ecin përpara, të marrin persona të mirë kualifikuar, të bëjnë një marrëveshje me Agjencinë Shqiptare të Punësimit, në bazë çfarë kërkojnë, dhe ne të mirë kualifikojmë këto punë kërkues, dhe t'ua japim,
Dhe këto vërtet do dalin shumë kënaqur dhe biznesi do të ecë përpara, sepse ne e kryjmë të tërë procesin. Pra, dim kë japim, dim për çfarë pozicion japim, sepse ne i mirë kualifikojmë dhe i trajnojmë, i formojmë profesionalisht për atë pozicion pune që kërkohet nga kompanitë. Në përëndim, ndodhë kjo gjë, Bejto. Qofë në Gjermani, qofë në Itali. Pra, një biznes lidhet me një qendër formimi profesional ose me një agjensi punësimi, që do thot që i thot, mua më duhen 100 punonjës për të punuar në fabrikë në këtë sistem. Dhe unë thot të paguaj ty, ose paguaj në pakrësi ka, të paguaj që ti të më i trajnosh këta për tre, pas tre muaj të mi bësh gati për t'i pasu në punë. Po këtu ndodhë kretë e kundërta. Përse fëmijët gënjejnë prindrit? Se nuk është vetëm tek tyja, nuk është vetëm tek ata që trajnon ti. Si do t'ja bëjmë kësaj gënjeshtre, që ai vjen 15 në shkollë dhe nuk vjen në shkollë. Vjen 15 prindi paguan lekë, vjen 15 në trajnime e nuk vjen trajnime. Ore, mua më ka, unë kam pas rast, për shembull, është njës ka ardhë nga Rrethi, ka ardhë, ka bërë kursin, ka hyrë kurs profesional, e ka regjistruar prindrin kurs profesional, i kemi thonë prindrit që ne do i japim maksimumin në mundshëm që këtë ta bëjmë gati, ta trajnojmë, ta bëjmë gati për nesër, për punë dhe tjeti aftë për në shoqëri, të kontribuojnë shoqëri, vjen momenti që ky vjen dhe thot ta shpoja si t'ja bëj unë, se s'kam se si të shkoj para prindrëve. Se, po, ku qëfar bëjmë me ta? Në një kohë që ne kemi marë prindrin dhe kemi thonë. Zotri, kjo pages, ti ke paguar shërbimin, shërbimit është kryer. Ky, nuk është smi, se mund t'i thush smi në bitë 18 vjeqë. Më kupta? Dhe gënjen vetën, gënjen prindrin dhe nesër, aja është nuk ke ku ta dhe ndërgosh. Një të një problem tjetër. Të gjitha këto punësime që bënë kënë, që bënë gjemanë qështë, ti bënë me dokumentat të regullë. Në ambasadën legale të pasra dhe duke kontaktuar edhe me punësit gjemanë. Ambasada ka regullat e veta. Ambasada ka ligjin ku zbaton ligjin e shtetit për kacë. Ne plotësojmë dokumentacionin, gjenë vendin e punës, të bazuar në ligjet e shtetit gjemanë. Shtetit gjemanë ka disa ligje, shtetit shqiptar ka ligje, ne kërkojmë vendin e punës. E qojnë në Erbajsant, i thonë zyre punës Gjermanis, Erbajsant, kompanija të cilin e dërgonë për të marë filan prurje nga Shqipëria, filan punë kërkues, atëherë kompanija e qojnë në Erbajsant, Erbajsant i e vullos, i e të drejten, nëse kompanija nuk është e regullt në Gjermani, sepse mund të ketë kompani që të cilët nuk paguajnë taksa tatime ku dijun, atëherë Erbajsant, zyre punës Gjermanis, nuk i e të drejten, pavarësisht se ka kontratën e punës kompania, nuk jep të drejtën për ta marrë këtë punë kërkues dhe për ta dërguar, më thjesht për ta aplikuar në ambasadë gjermane për marrjen e vizës. Dhe në momentin që kompania nuk jep të drejtën ajo kontratë, bjen nul, pra nuk merret parasysh kontrata. Që do thotë që ky quhet procesi i rregullt i punësimit në Gjermani. Dhe të gjitha ato punë kërkues të cilët janë regjistruar pra në SHP-s dhe po bëjnë trajnimet për kace, për punësimet në Gjermani, për shembull ne tani kemi një kurs ku po trajnojmë 10 kështu punime gipsi, punime dekorative knauf, ku Gjermania kërkon në këtë fushë dhe në momentin pas 3 muajsh ne do bëjmë të gjithë procedurën për t'i punësuar këto praktikant që ne po këto kursanta që po i nxjerrim për t'i punësuar në bazuar në rregulla dhe në ligjet e shtetit gjerman në Gjermani. Ne jemi qendër formimi profesional, jemi dhe agjenci punësimi, nuk jemi ambasadë, ne përgatisim të gjithë procedurat bazuar në ligjet e shtetit gjerman dhe ambasada gjermane si përfaqësues e shtetit gjerman absolutisht që respekton dhe zbaton ligjet e vendit nga ku përfaqëson. Veç në Gjermani, s'ka shtetet tjera të Evropës që kërkojnë të punësojnë? Ne po merrem edhe me Ballkanin, kemi punësuar edhe në Malzi, por pagat nuk janë dhe aq të kënaqshme, kemi punësuar punëtor në ndërtimtari. Por fokusi jonë është vetëm me Gjermaninë. Si e gjenë shqiptarë, se shqiptarët e kanë ajë dëmbela, ora shikojnë çdo gjë në Facebook, shikojnë porno, shikojnë drejt me të birin, dhe nuk shikojnë, nuk kërkojnë atë për veten e tia që punësohet.
Por është dalin të rrinë në kafe tërë dita, me i cigare të të mosë e kësu, dhe nuk gjënë si e gjënë a gjësë. Duke marrë shkas, për shemë, nga dhe të falenderoj për tesën, unë po ju japë të gjithë atyre që hinë Facebook, të futen tek ASHP Business Agencia Shqiptare e Punësimit, dhe të marrin informacionin e nevojshëm për çdo kurs, për çdo trajnim, për çdo ku ata mendojnë për jetën e tyre dhe ata të cilët vërtet kërkojnë që të bëhen të Zot dhe të dalin Zot vetes në jetë, mund ta gjejnë tek ASHP-ja. Nuk kanë adresën përkatëse tek rruga Kavajës ku është qendra ASHP-s për regjistrim. Të Kosovës tek rruga Agim Ramadani përballë mesit studentëve në Prishtinë. Dhe mund të drejtohen të ASHP-ja, ASHP-ja i mirëpret, shërbimi është në kohën e durë, shërbimi është maksimal, dhe të gjitha ata, ju garantoj dhe këtë gjë, që të gjitha ata të cilët ndjekin këtë kurset e kualifikimit, formimit profesional të gjuhës gjermane, kë kurs 6 mujor, punën e kanë të sigurt në Gjermani. ASHP-ja merë përsi për që për në 3 mujorshin e dytë, të siguroj punën me 4 orë në ditë. Dhe pastaj kompania ku ata do të punsohen vendos për të bërë ose jo kontratën e punës sipas përfitime kanë sipas meritës së tyre. Kursin 3 mujor ata e zbatojnë dhe absolutisht nëse ata vinë, regjistrohen kurs dhe nga mesi kursit lektorët tanë na i seleksionojnë, atëherë atyre do t'ju themi, atyre të cilët nuk mund të hyjnë në ndërmjet garant për ta. Na vjen shumë keq. Keni më ardhur deri këtu, pjesën tjetër të kursit nuk kemi gjendje dhe ne nuk mund t'i rekomandojmë asnjë kompanie, një person i cili ka probleme me veten dhe nuk don të mirë kualifikohet dhe të bëjë shërbim vetes tij dhe familjes tij dhe shoqërisë nesër në tërësi. Dhe e fundit për ta mbyllur, me kompaninë shqiptare se komunikon ose me ministrin e punës dhe çështjeve sociale. Ja e ka listë. Jo, ne jemi privat, Agjencia Shqiptare Punësimi është privat, ne jemi të licencuar nga Ministria e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë, kemi një bashkëpunim shumë të mirë, edhe me Ministrin Klosi, por ne me kompanit, ne jemi drejt për drejt marrëdhënie me kompanit, bëjmë ato të cilët kemi rekomanduar dhe të thash shpar, kompanit janë të kënaqur shumë nga ASHP-ja dhe ato po punojnë dhe po japin rezultate. Celularët, ekonomistë, teknologjinë informacionit, financierë. Do me thonë dhe ka ngjenur shumë të kënaqur me ASHP-n dhe kompani tjera po kërkojnë prurje nga ASHP-ja ku ne po i trajnojmë si pas kërkesës së kompanisë. Vlen të falenderoj këtu dhe ambasadën Slovake, që kemi bërë një marrëveshje, një bashkëpunim dhe një ndërmjetësim në punësim të një punonjësi në ambasadën Slovake, bazuar në ligjet e shtetit Slovak dhe ligjet e shtetit shqiptar lidhur me ndërmjetësimin në punësim dhe punësimin. Këto nuk janë gjëra të këqija dhe këto tregojnë që klima e punësimit po institucionalizohet në Shqipëri. Prandaj thash dojë më parë, sepse ka të bëjë me mentalitetin. Duhet të ndryshojmë mentalitet. Për atë që ka bëjmë, duhet të dalim Zot dhe ka vënd. Për atë çfarë ne nuk bëjmë, se ne shqiptarë themi bëjmë gjitha, nuk i bëjmë do të gjitha. Duhet të bëjmë një thirrje që duhet të fiksohemi në një profesion, çfarë bën. Sepse jurist ka plot, ekonomist dalin plot, profesionalist ka pak. Atëhere, çfarë unë bëj si profesionalist, bëj këtë. Sepse ka raste që thotë bëj këtë, shtroj pllaka, shtroj, bëj këtë, bëj atë, në një kohë që nuk bëhen drejto. Duhet një profesion. Parket shtrues, merru me parket. Ka profili. Pllaka shtrues, merru me pllaka. Hidraulik, merru me pjesën hidraulike. Mos e ngatro hidraulik me elektrik. Ai që ka profesion elektrik, merret me elektrik. Dhe ne pikrisht po i ndajmë në një profesion të caktuar. Picajol është picajol, guzhinjer është guzhinjer. Kemi pasuruar në kushtet e guzhinjerëve. Po, po, absolutisht kemi dhe kurset dhe i çojmë në kulinari, për shembull. Projekti jonë tani me kurset e kuzhinës është për punësimin në sezonin e verës të gjithë tyre në jug të Shqipërisë. Kamarier, banakier, po i bëjmë gati grupet që biles përsëri marrë shkas dhe ju kërkoj, ju bëj thirrje kompanive të cilët kanë restorante në pjesën e jugut, të vinë të ASHP-ja të nënshkruajnë marrëveshjen që
të hynë sezone turistik me njerëz të mirë kualifikuar në mënyrë që të thithin sa më shumë turist dhe të ndjehemi mirë ne si shqiptar me të mira, sepse realisht ne kemi mrekulli pozita gjeografike e jonë, kur jemi ne kemi një vend, kemi resurse shumë të mira. Por ne kemi një problem. Unë shkoj për të bërë një ditë për të qetësuar në xhirin e Lazit, marr çadrën për të bërë plazh. Çadra kushton 300 lekë të reja. Vjen një italian, që më qëlloj se isha, vjen një italian, dhe kërkon një qadër, dhe vetë, si për marsi që kishte këtë ambjent, i thot, personi thot, merja 10 euro. Mirja morë 10 euro, po e përzure. E përzure, se pësaj do të pjusin. Dhe i mori 10 euro shumë. E kupton? Po e përzu, një, duhet të, duhet të eqim dorë nga turizmi patriotik. Nëse kosovarët kanë ardhur dhe na kanë ardhur, kanë hedhë para, kanë lënë para në Shqipëri për të bërë turizëm dhe na kanë ndihmuar në këtë mënyrë dhe ne e kemi marrë sikur ata kanë për detyrë. Jo më vëlla, turizmi është turizëm, ti duhet i shërbesh duke mos e marrë parasysh nga vjen. Dhe nuk ka turizëm patriotik, pse e kosovar duhet vish patjetër këtu. Shkon në Ulçinaj nëse ti nuk jep shërbimin. Ai do shërbim. Të falenderoj shumë, Bejto. Dhe ishte kënaqësi. Të nderuar televizikues, ne ishim me Ylber Gjetën, me drejtorin e Agjencisë Shqiptare të Punësimit, në të cilën vërtet unë kisha radhë mësova shumë gjëra të reja. Ne shqiptarët, jo vetëm që mashtrojmë prindit, jo vetëm që frekuentojmë kurset, jo vetëm që duam të marrim një dëshmi të vërtet, por ende nuk kemi në atë shkallë që të përballemi me sfidat reale të kohës. Sot punësimi është institucion. Sot ka seriozitet. Do në ashtu si që sponsuar, e di do të thotë që një agjenci sponsoi në ambasadën Slovene një të ri ose të re, kështu është edhe për të sponsuar Gjermani dhe kudo. Faleminderit për